punën e parë që duhet se cili për nëse kësë parasysh është ikhlasi. Ikhlas, në gjuhë Shqipë, i venë sinceritet. Të kemi sinceritet të gjitha veprat tona, pa morë parasysh që a e bëjmë haptazi apo shehurazi. Tregohet një histori, një dietar, emrin e ka thënë Ibn Sirin, ka qenë i njohshëm, e kanë dashë njerëzit, edhe i kanë thonë, kanë shku me një vend, i kanë thonë, na falë, për shembull drekën, a i kanë thonë, jo. E kërë kanë pyet, pse, thonë, nuk, na, pse nuk doli imam, thonë, vallahi, u frigova, se kërë dali imam, kanë me thonë njerëzit e na falë Ibn Sirini, edhe tha mu, ka me më rritë pak mendja. Dhe më thonë, s'kam dal imam me me rritë sinceritet. Dhe njëherë njerëzit lodhën e mundohen me diturin e tyre, e humbin edhe, edhe sinceritet. Inshallah, Zotin e rrëm. Thotë për nga mejri sallallahu aleyhi sallam, kërë të thirët, a i cili e ka lezu bukur Kur'anin, e ka lezu mirë Kur'anin, e ka mësu Kur'anin për mëndzja, e ka mësu tjerve. Edhe do të amen, pyjti Allahu vë t'i vlodhë dhe do t'i thotë, qka ke vepru me Kur'anin, qka ke bërë me Kur'anin? A i ka me thonë, ja u ka mësu Kur'anin atyre që se kanë ditë. Ja u ka më lezu Kur'anin atyre që se kanë ditë. Mirë po me lajke dhe t'i thonë, ja, nuk është e vërtetë. Ti thotë të kemë su Kur'anin edhe diturin që të thonë njerëzit alim, djetarë. Por s'ke po sinceritet veprat në tante dhe në punën në tante. Pra s'kak me lajket e apin urdhër Allah subhanu tale me lekve, merë një dhe hudhë një nëzjarë me nëzjarë me nëzjarë. Shalva Zotin Arun. Të ndreshë vëzër, punën e parë që duhet mja t'ja mësën vetës dhe pasaj të tjerë, vë sinceritetin veprat. Ju e shifë një sa njëriju bënë veprat mira. Sa njëriju bënë veprat mira. Une nuk dyshoj që kanë sinceritet. Mirë po në momentit që zemra paktik, du të pendohen. Nuk bëhen veprat dhe punt për me marë lavdrim. Ose për me në lavdru njërzit. As me la pa njërzit. Por veprat dhe punt bëhen për ta kënaqë Allahu subhanu te ala.